Përshëndetje, miq. Sot është tema në lidhje me si ju të veproni me hënën e plot në Vigjeresh, për të cilën është akoma dhe një eveniment special, sepse është hëna, ose më saktë eklipsi i plot i hënës në Vigjeresh, ose ndryshe dhe errësira e hënës. Pra, zakonisht ne jemi mësuar që ta shohim hënën e plot, por prandaj është speciale, sepse eklipse ndodhin, në këtë rast nënës hënë, është kur një nyje e saj ndodhi afër tokës. Dhe kjo bën që ne të shikojmë errësirat e hënës, pra eklipsin e saj, i pjesshëm ose i plot, por në këtë datë 14 është e plot, dhe pse speciale unë doja u tregoj në vazhdim të videos se si ju të punoni, por edhe ajo që brenda këtij muaji është në 29 fillon edhe eklipsi i diellit, i cili është i pjesshëm, por që është fillimi po ashtu në shenjën e dashit, sepse ndodhet në shenjën e dashit eklipsi i diellit i pjesshëm, pra errësira, por që ka të bëjë me atë që duke qenë se ne kemi filluar në sezonin e pranverës, dhe që të gjithë e ndjeni që është një lloj frymëzimi, por ajo që unë dua t'ju këshilloj që të gjithëve, ne duke të pranojmë dhe të fillojmë të krijojmë balans, të fillojmë të krijojmë atë që me të vërtetë është një mrekulli, duke ecur me rrjedhën e ndryshimeve, ashtu si në natyrë ndryshon, ju e dini që të gjithë, që të ecësh me ritmin e ndryshimit të cikleve të saj, pra pranverë, verë, vjesht, dimar, dhe më e bukur është që kur ne dalim tani që fillon dhe periudha e pranverës, dielli ngroh më shumë, sepse është duke arritur, pra po zjaten ditët, dhe ndërkohë edhe ne e ndjejmë dhe më shumë frymëzimin, dhe kjo është që ne ecim me rrjedhën e jetës, pra të cikleve të në natyrë, të rrjedhës së saj, sepse edhe ne jemi pjesë e kësaj jete. Në verë është ndjenja që të gjithë, pra jemi, ditët janë të gjata, ne rrimë shumë më gjatë jashtë, ose janë kohët e pushimeve e tjera, pra shëndjeshmëria është ajo që ne kemi këtë mrekulli. Në vjesht është ne arrim, pra çfarë kemi kaluar deri 6 muaj që jenë në koha e vjeshtës, fillon ne të jemi me ciklet, ashtu si pemët lëshojnë gjetet dhe gjithçka, pra ka lulëzim në pranverë, por ka edhe kalbëzim, sepse gjetet lëshojnë dhe do të kalbëzohen, por në këtë rast, për qenien tonë njerëzore, nuk bëhet që ne do të kalbemi, por bëhet ajo që ne, domethënë na jepet koha edhe për qetësi, edhe për të qenë akoma më të mbledhur, sepse dimri, vjeshta dhe dimri na mbledh për arsye sepse janë netët më të gjata, dhe detyrimisht dhe ne kemi kohë për të qëndruar me njëri tjetrin, pra me një fjalë, le të ecim me rrjedhën e jetës tjetër, kur gjatë verës, pra pranverë ne fillojmë të hamë shëndetshëm, pse? Kujtoni domatet, kastravecat e natyrës që hajmë thatë në krahasim me ushqimin e dimrit, por gjithsesi, pra çdo gjë është e krijuar e tillë, nuk është, sepse edhe kafshët për shembull lopën ose delën që e kemi në stalle, në detash, dhe ata nuk kanë pra atë ushqimin e freskët, por kanë atë që është grumbulluar gjatë vjeshtës,
pra për përgatitjen e dimri, për të kaluar dimrin, pra edhe kështu është dhe me njerëzit. Pra që të gjithë e dini këtë gjë, që në dimër nuk është se hajnë gjërat e freskëta. Sigurisht në këtë sezon, në këtë realitet ku ne jetojmë, duke qenë se jemi konsumatorë më shumë ham, domethënë konsumatorë dhe në këtë rast bëhen dhe prodhimet duke i futur kimikate me qëllim që të arrihet me shpejtësi rritja e produktit, pra artificial, por në natyrë, universi bollshëm, ose më saktë misteri kozmik për të cilën ne jetojmë dhe është magjia, është jeta që ka krijuar krijesa me perfekcionizëm dhe çdo gjë ekziston për ju, për mua, vetëm një ndryshim është që ju të kuptoni që të jemi falenderues për gjithçka që ne kemi. Të jemi falenderues për atë që ne po jetojmë, po marrim frymë. Të jemi falenderues dhe të kuptojmë dhe të vetë diesojmë që ne jemi qenie të drejtës, sepse që të gjithë ne dhe çdo gjë që ekziston, vetëm ne kemi një frekuencë më të lartë, pra komunikojmë, kemi mendime dhe mendimet janë fjalë dhe fjalët janë veprime, patëm pastaj se si ne ndodhemi në rrjedhën e zhvillimit tonë, gjatë rritjes tonë, pra në jetën tonë, është që të gjithë ne jemi unikë dhe që të gjithë në këtë univers të bollshëm janë misteret kozmike, është mënyra se si ne jetojmë, mënyra se si ne veprojmë, mënyra se si ne krijojmë e tjera. Gjithsesi të jemi falenderues sepse në fund të fundit ne jemi dritë dhe kemi ardhur kur kemi ardhur në këtë tokë, nshëruar në këtë tokë, në varësi të diellit, të hënës dhe të planeteve. Pra krijesa ka krijuar ditën që ne do të jetojmë ashtu si çdo shpend, kafshë apo natyra që lulëzon me ciklet e saj e të tjera, po kështu është që ne kemi në anën dikon në çdo qenie të gjallë apo jo të gjallë, qoftë edhe në jo dini batica, pra në lidhje me tharjen e ujit apo edhe me shtimin e ujit, në këtë rast jemi dhe ne qenie njerëzore për të cilën në pjesën tonë kemi, pra jemi ujë, 55-70%, por të kuptoni një gjë që ndikon edhe jemi të lidhur sepse kemi grafikun e lindjes dhe planetet, është mençuria, është qielli blu, është ajo që na jep çdo gjë në lidhje me mençurinë, ku çdo planet ndikon tek ne, për arsye sepse është e krijuar e tillë, çdo gjë është energji dhe ne jemi energji. Pra gjithçka që krijohet është si jeta, vetë kuptimi i jetës është ndryshimi i vazhdueshëm kozmik i frekuencave dhe i sinkronizimeve. Frekuenca është në këtë rast për ne, po flas për qenie njerëzore, por në çdo aspekt bashkimi i energjive krijon diçka të re. Pra për ne si qenie njerëzore ka të bëjë me atë që ne jemi pra në lidhje me mendimet, pra është energjia maskullore, dhe në lidhje me shpirtin ton, me pjesën kuantike, me zemrën, kjo zemër që është busulla, është liri juaj hynor, për të cilën mbart dashurinë hynore dhe ka misionin dhe drejtimin e jetës, sepse ne që të gjithë jemi unik. Dhe në këtë rast të kuptoni që eklipset janë një eveniment special dhe unë do të hyj tani duke ju treguar që kjo hënë e plot nuk do ta them, e dini që është eklipsi ose errësira e plot e hënës, quhet hëna e kuqe ose hëna e zjarrt për arsye sepse dielli reflekton, pra jep rrezet e veta dhe në këtë rast i krijon, edhe pse ne nuk e shohim pra hënën e plot përsëri në rrethin e saj ka atë duket pra rrezet e dritës për të cilën ajo shkëlqen si një, pra është në ngjyrën e kuqe
Dhe kjo është të kuptoni që është ka të bëjmë atë që në nahën bashkë me diellin dhe me tokën, sepse ne jemi dhe prandaj ne shohim janë shumë afër, edhe pse dielli është do me thënë shumë i madh se në nahën, por duke qenë se dielli sa ka filluar tani të ngjitet ka filluar si sezoni i pranverës, edhe dielli ditët të bëhen më të gjata dhe dielli fillon të arri kulmin e vet në verë, në polin pra kulmin në ekuator, pra në veri. Dhe kjo është tani është në jug dhe prandaj edhe nyja veriore është pra e ulët është në një nivel me diellin. Gjithsesi është eveniment sepse ndodhe edhe në shenjën e virgjëresës. Virgjëresha ka si temë që do të hyjë në dy pjesë, është jo vetëm energjinë e saj për t'ju shpjeguar se çfarë të veproni dhe si ndikon energjia e saj tek ne, por edhe të kuptoni që është edhe shtëpia e virgjëreshës dhe në këtë rast është me numrin 6. Virgjëresha udhëhiqet nga planeti i Mërkurit. Nuk e di nëse keni parë mbrëm spektaklin e bukur të qiellit, sidomos në Shqipëri është akoma dhe një eveniment sepse koha aty është gjithmonë është Shqipëria është vend i bekuar, por unë nuk e di pse njerëzit vuajnë, edhe pse janë me të vërtetë. Populli im është hero, është i zgjuar, por qëndrojnë akoma me atë pafuqinë e tyre. Gjithsesi ju që keni ardhur dhe dëgjoni këto video, bekojeni këtë rrugë sepse ju kërkoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe duke zgjedhur për veten tuaj në fillim, pra mos shikoni më rreth të tjerëve, por të zgjidhni për veten tuaj për të parë atë se si ju reagoni pra me veten me të tjerët. Kjo do t'ju bëjë që ju të arrini në fuqinë tuaj për të liruar nga çdo gjë që është e bllokuar dhe është koha tani. Dhe ajo që të kuptoni, ne kemi hyrë, kjo datë është sot në 8 dhe hëna është në vetvete, ka do dhe një javë që të vi pra në 14, por çfarë do të thotë që është sezoni i ndoshta e padënën, dje ka qenë gjysmë e ndriçuar dhe gjysmë në hije, për të cilën është në një kënd të drejtë dhe duke qenë se është një formon me kënd të drejtë me diellin, do të thotë që kujdes egua juaj, pra mund të keni gërricje në trupin tuaj, pra në një krah shpirti juaj që kërkon ju do ju më shumë, por nga ana tjetër janë hijet mendore për të cilën pra egua juaj që nëse ka akoma. Edhe në këtë rast ju do të kryeni pra për gjërat që me të vërtet të vazhdoni të hiqni dorë sepse është koha për të shkuar përpara, është momenti për të shkuar përpara, prandaj dhe eklipset janë eveniment dhe në këtë rast fazat e nënës ndikojnë, pra ju të vazhdoni përpara dhe ju vetëm që do të vazhdoni përpara pra sot dhe nesër, por do të vi edhe 3 ditë para se pra të vazhdoj të filloj pra drita e hënës, po ndriçohet dhe ju e shihni kur hëna ndriçohet, është në pra ndriçimi i saj është në gërmën D, pra edhe e kundërta është kur hëna është ere, është në C, pra kështu ta kuptoni. Errësira është në gërmën C dhe drita është në gërmën D. Gjithsesi ju të qëndroni në kurs deri në pra nga tani edhe deri në 11 për atë çfarë shpirti ju sjell, pra që do të merrni pra si të veproni me hënën e plot dhe ndërkohë është koha 3 ditë para, pra 11 deri në 14, por dhe 14 sepse hëna e plot e ka fazën e saj 3 ditë para dhe 3 ditë mbrapa. Pra duke filluar nga data 11 deri në ose 12 deri në 14 dhe mbas pra hëna e plot eklipsi është në 14 dhe masanej është edhe 3 ditë të tjera për të cilën vazhdon të japi efekt sepse është akoma e plot dhe në këtë rast është
faza që kërkon o gjithka o asgjë. Dhe është për një pjesë është rezultat, kjo hën, prandaj është eklipsi dhe është eveniment, është rezultat, është definitiv të falni me qëllim që të liroheni, jo vetëm veten se shëroheni, por dhe të tjerët se liroheni, dhe mbi të gjitha mirënjohje për atë që kemi arritur deri tani. Në fund të fundit, jemi qenie njerëzore që vazhdojmë të jetojmë dhe kjo zemër bën punën e saj. Pra, si të veproni, unë do të vazhdoj tani duke treguar pjesën e parë, energjia e Virgjëreshës. Mësoni që ky vit që ne kemi filluar është edhe deri në korit të 2026-ës, kemi nyjen veriore të peshqve dhe nyjen jugore të Virgjëreshës. Dhe kjo hënë e plot e errësirës, pra e hënës plot në Virgjëresh ka një ndikim special, sepse e fillon pra vitin kalendarik, sepse tamam kalendarik është tani, pra e fillon sezoni pranverës dhe pavarësisht se ne kemi filluar, pra e përfunduam pra viti kalendarik astrologjik, më falni, në krahasim me vitin kalendarik për të cilën ne jetojmë, pra e kemi mbyllur pra 2024 dhe kemi hyrë në vitin 2025 në janar e tjera. Gjithsesi, mësoni që kjo është energjia që e Virgjëreshës është tepërse e saktë dhe shqetësuese. Ju lutem mbani shënim këto pyetje me qëllim që të uleni dhe t'i ktheni përgjigje. Gjërat janë të thjeshta kur ju veproni në veten tuaj. Pyetja e parë, a kam qenë i përulur duke në vlerësuar veten? Mbajni shënim. Pra si e shihni situatën? Mbajni shënim. Ju vetë. Tjetër, a kam qenë shumë marramendës, shumë kritikues, dhe që kërkojte të dilte imja, pra mençuria jote. Shkruajini dhe këtë, që të gjithë e dini, si kemi qenë në debate. Pra, unë nuk dua t'i zgjas shumë, se mua më zjaten video. Aq mas, që dua t'ju ndihmoj me shpirt, por ju duhet të uleni dhe me të vërtet të mbani shënim. Tjetër, gjatë kësaj kohe, gjatë këtij muaji, apo a kam qenë i mjaftueshëm në shërbim të të tjerëve? Tjetër, e katërta, a jam shqetësuar, a jam ankuar, dhe për këtë arsye kam tërhequr energji të ulta, pra që ju lëndojnë, pra që të gjithë e dini, fjalët janë shqip, nuk ka nevojë për në një mençuri, kur ju e bëni me zemër dhe përgjigje vijnë. Pra, lëreni mendjen, si ndjehesh? Pra në këtë rast, a je i shqetësuar? A ankohesh? Dhe në qoftë se ti ankohesh, se për jap këtë se kjo është shërimi im, sigurisht ju do të tërheqni energji lënduese, sepse shpirti kërkon të bëj atë që ti jesh optimist. Gjithçka ekziston në këtë. Gjithçka ekziston, biles edhe në marrëdhënien tuaj. Çfarë të bën ty që të shqetësohesh? Çfarë të bën ty që të ankohesh? Kush është ajo? Pra që të gjithë e dini se çfarë është. Nuk ka rëndësi se si silleni, qoftë dhe për gjërat vogla, ato janë stresore. Tjetër, pyetja e fundit, a i kam kushtuar vëmendje të mjaftueshme detajeve për të cilën në prezencë sot në këtë ditë më sjell shpirti mua? Pra i keni kushtuar vëmendje? Duke i mbajtur shënim këto pyetje, të jeni të sigurt që duke i dhënë përgjigje ju vetëdjesojeni, dhe duke u vetëdjesuar të pranoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën se shpirti për të jetuar në harmoni, për të qenë në paqe, është me të vërtetë që do vërtetësinë. Hiqeni maskën, sepse ajo që ju duhet të kuptoni është ju nuk keni, pra fuqia juaj që e keni ju në veten tuaj, që e keni në fuqi dhe e keni këtë sepse ne jemi qenie drite, është që si e trajton veten dhe si e trajton të tjerat. Pra këtë e ke ti në dorë. Pra në qoftë se kërkon lumturi, në qoftë se kërkon jetë pa stres, si sillesh,
Pra këtë kërkon dhe fillimi i kësaj hëne të plot për të cilën është eveniment. Tjetër, kush janë synimet e tua? Në qoftë se ti kërkon një marrëdhënie, pse ankohesh? Kush është arsyeja? Pra synimet tuaja. Krijoje marrëdhënien, po marrëdhënie nëse në fundit marrëdhënia është një mrekulli. E di çdo të thotë të kesh një marrëdhënie të mrekullueshme me veten. Dashurinë ka krijuar universi krijesa, por jo dashurinë e nevojë, dashurinë me të vërtetë që je në çdo moment të jetës prezent, edhe kur gjërat nuk shkojnë mirë, sepse misteri është kozmik, jeta është i ka të gjitha. Pra si ta kuptoni misterin? Ti tani je shëndetshme masa ne mund të sëmurë, sigurisht sepse ne jemi qenie njerëzore, ne ndikohemi nga energjitë, për shembull era që frymë, ndryshimi i cikleve, na plivitos, pra në kuptimin asaj kur nuk kemi veshur mirë. Pse vishemi në dimër, pse zhvishemi në behar? Sepse çdo gjë është me ritmin, me rrjetën e misterit kozmik, ashtu është krijuar. Pra gjithsesi, tjetër është me cilën jeni duke kaluar kohën tuaj, me cilën, jeni duke parë televizor që për cilën janë qëllimet, apo jeni duke u kënaqur me njëri tjetrin, me fëmijët, me partnerin, me të thash, pra me cilën jeni duke kaluar kohën tuaj, e keni ju në dorë. Pra në qoftë se kërkoni lumturi, krijoje lumturinë. Tjetër, si janë veprimet tuaja? Veprimet kanë bërë çfarë flet? Pra mendon atë që mendon, para se ta flasësh, si është e mirë, është fjalë e mirë, sepse fjala është veprim. Pra nëse flet fjalë, nëse e shan dikë, sigurisht që do presësh atë që dërgon vetë. Pra shan do të shajnë. Po i bëj të thjeshta, por gjithsesi dhe së fundi vetë disiplinë. Ju duhet të keni vetë disiplinë për veten tuaj. Ju duhet të krijoni kohën tuaj për atë që që ne duhet të shërbejmë dhe njerëzve, sepse në fund të fundit jemi qenie të krijuar për të mësuar, për të ndihmuar dhe për të krijuar. Pra ne ta vazhdojmë këtë me vetë disiplinë, por në fillim, për ju që ndiqni videot e mia, ju keni nevojë për të ullur në veten tuaj me qëllim që ne të lirohemi nga blokada, dhe kjo hënë është me të vërtetë që ju kërkon ju mesazhi ënës së energjisë vigjereshës është që ju kërkon ju që të jepni rëndësi pra marrëdhënie me të tjerët, pra në lidhje me ndihmën ndaj të tjerëve, ndërkohë është që ne duhet kërkon energjia e kësaj pra vigjereshës, ne duhet të krijojmë ekuilibër midis të qëndruarit në dy këmbët tona dhe ëndrave dhe dëshirave tona. Ëndrat dhe dëshirat tona arrin kur ne jemi me të vërtetë në vetbesimin për atë që çfarë ne dëshirojmë, le ta krijojmë. Çfarë ne mundemi, atë që do shpirti zemra jonë, ne ta fillojmë. Pra ashtu si ju e keni vlerën, ju keni vlerë, ju jeni unik, sepse që të gjithë ne jemi ndryshe dhe gishtat janë ndryshe, dhe brenda familjes jemi ndryshe, dhe ju ajo që kërkohet nuk është të bini gishtin apo të shihni, të kritikoni të tjerët, thjesht në veten tuaj për të parë atë që pse gjërat nuk shkojnë si ju doni, pra ju me të tjerët. Dhe kur ju shqipni vetin me të tjerët, por dhe vetën me veten tuaj, ju do të kuptoni akoma më mirë se si sillen njerëzit me ju dhe si silleni ju si ndaj të tjerëve, sa ju shpjegova. Tani ne të hymë në energjinë e zonës, më falni, në zonën e vigjereshës, e cila është me numrin 6. Ju tregova që udhëhiqet nga planeti Mërkurit, mbas datës 14, po unë do t'jap dhe një video në lidhje me efektet që jep hëna, tek në efektet dhe në lidhje me planetet, dhe në këtë rast planeti Mërkurit, në basën prapë që është në anën e plot, do të kthehet, dhe kthimi i planetëve kanë bëjmë atë që nuk është se do të kthehen mrapsh, po kanë bëjmë atë që ecit avash. Dhe në këtë rast, Mërkuri është që kërkon nga ne komunikimin, po si komunikojmë ne, si kemi mendimet, si kemi sjelljet. Dhe mos ju vi çudi që mund të ndjeni, nëse nuk arrini që të bëni me këtë anë të plot
është o gjithçka o asgjë, është faza, o gjithçka na e plot gjithmonë është e tillë. Unë kam bërë dhe video se si ju të lidheni dhe të bëni pyetje në lidhje me hënën e plot, sepse është me të vërtetë magjia na shëron, jemi ne, e kemi në brendësi, prandaj ne flim natën dhe gjatë jetës, ditës së jetës ne e kemi ditën. Pra dielli lind, dielli perëndon dhe i lë në san. Në anë në vetë nuk ka dritë poshtë, ajo që merr dritën e diellit. Pra dielli reflekton në anë dhe ne e shohim dhe në këtë kohë ju e shihni në ngjyrë portokalli për arsye se është afër, nuk është në të vërtetë që ka dielli. Qeli, frekuencat e larta kozmike ose galaksia është në ngjyrë blu dhe ngjyrë blu e reflekton, pra në këtë rast reflekton në diellin, në planetin tonë dhe duket si i verdh, sidomos kur është dhe larg. Ndërsa në këtë rast është afër tokës dhe ngjyra duket si në ngjyrë portokall. Për mua, diçka kuptimi ka që ne jemi duke shëruar sepse gjatë kohës së dimrit ne jemi në vetë dijen tonë dhe në këtë rast pra bëhemi më të mençur dhe në këtë rast ne lidhemi më shumë me veten tonë. Çfarë do të thotë? Ka ardhur koha që ne kemi liruar fëmijën tonë të hershme, pra sepse ne që në fëmijë, sidomos gjeneraca ime, ne kemi pas lëndime dhe ju e dini këtë se kemi marrë shumë gjëra me vete, disa i dim, disa si dim, por ato që ne i dim, sekretet tona dhe ato që ne kemi krijuar vetë nga fëmijëria jonë e deri tani ne do t'i lirojmë. Unë kam bërë shumë video, unë nuk do të hyj nëse ju i ndiqni, është ndriçimi juaj, është 70% vetë dije, ju mbushni qelizat tuaja me këtë dritë dhe ju doni apo s'doni, si ndryshoni ciklet do të ndryshoni dhe ju. Tjetër të kuptoni që kjo zonë kërkon nga ne si zona e punës dhe zona e shëndetit tonë. Pra në lidhje me shëndetin është koha. Kuptoni që këto 2 javë në qoftë se ju vazhdoni ndiqni veten tuaj, ju edhe keni bërë një punë, pra keni pranuar pas hapi shpirtin tuaj, ju do të arrini dhe keni arritur dhe në paqe. Pra do të arrini, ose e keni arritur, varet se cili jeni, ju e ndjeni veten dhe është me të vërtetë që fuqia hyjnore, misteri kozmik, pra galaksia, universi, Zoti, çfarë doni ta quani, ju po ju ndihmon dhe po ju afron me të vërtetë që është koha, nuk ka më, vetëm janë 2 rrugë, o ju do të vuani, o ju do të vazhdoni të ndiqni shpirtin që ju do më shumë dhe ju do të lirojni. Pra kujdes se kjo nën që është me të vërtetë eklipsi i plot janës plot kërkon ju do t'ju sjellë emocione të forta në lidhje me problemet e jetës, çdo ditë të jetës tonë, pra në këtë rast edhe me punën tuaj, me shëndetin tuaj, me marrëdhënien tuaj, me ato që ju keni akoma e ndjeni që të gjithë e dini si është marrëdhënia, si jeni në punë, që të gjithë e dini sepse e ndjeni. Vetëm një gjë nuk dini është kur ju nuk jeni në vetëdijen tuaj, kur ju nuk merrni mësimet e vërtetësisë janë të moçurisë së universit, ju ashtu sikurse dhe unë në jetën e parë apo shumica nga ju që zgjodhët të ndryshoni energjinë, pra zgjodhët nuk ju pëlqen më se çfarë kaluat dhe kërkoni ndryshime dhe e lidhni me veten tuaj, ju do të arrini dhe në shëndetin më të mrekullueshëm, pra trup shëndetshëm, dhe kjo është që do t'ju ngacmoj tani, pra në lidhje me shëndetin tuaj, sepse ky trup i mrekullueshëm multidimensional do ekuilibër mendje, zemra juaj, pra shpirti juaj, ky trup fizik, jo vetëm me kocka me mish, duke i shërbyer me higjienën e trupit, por edhe higjienën shpirtërore, për të cilën janë organet e mrekullueshme që kërkojnë dhe kujdes edhe nga ana jonë. Pra, a besoni në veten tuaj, në këtë trup multidimensional, dhe nëse se ju filloni të besoni dhe të përdorni higjienën shpirtërore, pra që do të vazhdojnë në vazhdim të jeni të sigurt, edhe sëmundja më e vështirë, mund ta quaj kanceri, por edhe diabetin që ju thonë që është e pashërueshme, ju lutem, ju do të jetoni jetën akoma dhe më të lumtur.
kjo është e drejta juaj. A besoni apo nuk besoni, unë nuk mund t'ju jap besimin. Besimin e keni në zemër, e keni në këtë shpirt. Kur ju besoni në veten tuaj, ju keni besuar në plot fuqi, keni besuar në atë që luteni. Kur ju luteni, ju qëndroni në atë lutje dhe jini të vëmendshëm dhe ju ndihmojeni. Ky është misteri kozmik. Si e prisni magjin? Magjia është jeta. Si e krijon jetën ti? Si e do jetën ti? Fillo, vepro, por në qoftë se ne ishim në rolin viktim të lënduar, sigurisht në qoftë se ne do të rrim, ne do të vazhdojmë të lënduar, prandaj në qoftë se pranoni ndryshimet dhe do të ndryshoni, ndiqeni shpirtin. Shpirtin, momentin tani. Momentin tani jini të vëmendshëm dhe çdo gjë me ju fillon të eci sepse ju filloni të krijoni fjalët tuaja, zakonet tuaja, mendimet tuaja, sjelljet tuaja, ju si i doni. Ashtu si do të donit që të tjerë të silleshin me ju, i krijoni dhe ju vetë, dhe kjo është mrekullia. Mesazhi i Anës për ju që jeni fatlum, po kur themi fatlum ne jemi që të gjithë fatlum, po varet se çfarë ne veprojmë, është ju do të kuptoni që jeni e vërteta ju, në qoftë se ju keni filluar të pranoni të metat dhe të mirat dhe ju vazhdoni të kuptoni të metat, jo vetëm tuajat me të tjerët, po të metat me veten tuaj dhe kjo është fatlum që kjo ja kërkon. Pra në qoftë se ju vjen diçka dhe ju thoni e kam shëruar, kujdes, nuk vin pa qëllim dhe në këtë rast do t'ju vi gjërat për të cilën ju jeni të varur, gjërat për të cilët zakonet nuk ju përshtaten më në lidhje me veten tuaj, sepse vigjeresha zona e pra kujdesit, të shëndetit, të jetës së përditshme, pra çfarë ne të detyrimeve që ne kemi, pra jeta ku ne jetojmë. Gjithsesi, kjo ka të bëjë me jetën tuaj dhe në këtë rast pyeteni veten, a jeni duke jetuar në mënyrë të shëndetshme? Tjetër, pyeteni veten, a jeni duke i hequr zakonet për të cilat nuk janë të shëndetshme? Që të gjithë e dini, le të themi, jemi diabet. Dhe diabeti sipas mjekësisë, unë nuk kam asgjë me mjekësinë, dhe ajo po bën punën e vet, po shpesh është me qëllimin dhe jo me shkakun, dhe në këtë rast, nëse ju jeni me diabet dhe ju hani pra jo shëndetshëm, sigurisht çfarë i bëni gjakut tuaj? E elmoni. Pra unë nuk kam ide nga mjekësia, absolutisht nuk kam ide, dhe pse nuk kam ide, sepse gjithë jetën time kam besuar në këtë trup, sa nuk kam marrë paracetamol, asnjë gjë, çdo gjë ka kaluar në mënyrë, a jam sëmur, sigurisht jam sëmur, a jam shtruar në spital, sigurisht 2 herë me lindjen dhe nuk i kam marrë. Absolutisht mi sillnin në komo, ilaçet e tjera, çfarë donin të më bënin, nuk di, sepse kur pata aksident, unë kam shkuar në spital pa vetë dije dhe nuk di se çfarë më ka bërë, vetëm një gjë di, kur u zgjova që erdha në vete, pash ku jam këtu, rrotulloj se ajo çka kishin drita që freskon dhomën, ku jam këtu sepse ndodhi aksidenti dhe isha pa vetë dije dhe nuk di se çfarë kam bërë. Por një gjë të dini që kur ju besoni në veten tuaj, çdo gjë ecën ashtu si ju e dëshironi. Hiqni dorë në zakonet, duani, ndoshta pini, ndoshta nuk kanë shëndetshëm, ndoshta keni një rutinë që ju e ndjeni e thoni, po bëj të njëjtën gjë, edhe bëj sot dhe përsëri. Pra i ndjeni, këto janë stresore, këto janë që ju ngarkojnë. Gjithsesi, kjo, nëse ju i keni këto akoma, ju kërkon që të lidheni me veten, me trupin tuaj, me shpirtin tuaj dhe me mendjen tuaj për të krijuar gjërat, fjalët tuaja të mrekullueshme, optimiste, ju japin ju rrisin energjinë e tjera. Pra sa më shumë optimist, edhe kur ka pengesa, të jeni pra në veten tuaj. Në fund të fundit, çdo gjë, mantra, çdo gjë do të kaloj. Tjetër në këtë të plot është që ju kërkon që të lidheni me njerëzit tuaj, jo vetëm brenda familjes, por dhe me miqt tuaj dhe mbi të gjitha është që të merrni, kërkon qetësi, pra ju kërkon qetësi me qëllim që të arrini
me punën tuaj që bëni, t'i jepni shpirtit tuaj kënaqësi. Pra kërkon që ju t'i kushtoni vetes kohë, pra okej që qa mund të bëni, por dhe kohë me veten tuaj për të kënaqur shpirtin tuaj. Tjetër, kjo kërkon që të hiqni dorë nga problemet për të cilat, si që o thash, zakone që nuk ju shërbejnë ju. Pra që të gjithë e dini. Çfarë janë në lidhje me rutinën, në qoftë se grihesh në mëngjes, është një rutinë që të mërzit, rutina e mëngjesit, rutina e mbrëmjes, ndoshta je duke menduar se si po i zgjidh gjërat, apo si po ju shkon jeta. Pyeteni si të shkon jeta, si po i zgjidh gjërat, si e ke rutinën e mëngjesit, si e ke rutinën e mbrëmjes, që të gjitha këto është të hiqni dorë në qoftë se ju shqetësojnë. Pra ndryshojni, jeni ju që ndryshoni dhe krijoni atë që ju jep kënaqësi. Tjetër, të hiqni dorë nga zakonet, ndoshta jeni që nuk pini ujë mjaftueshëm, ju duhet të pini mbi 2 litra ujë çdo ditë, në qoftë se ju jeni lidhur me energjinë. Ne jemi energji. Pra, sigurisht ne kemi që të gjithë, por kur ju pranoni ndryshimet, ju filloni të lidheni me shpirtin, dhe në këtë rast, ky trup kërkon të pini ujë, pra shqipeni pini ujë mjaftueshëm. Tjetër, ndoshta jeni që konsumoni ose vazhdoni me duanin apo me pijet, ndoshta nuk e lëvizni trupin, sigurisht nëse ju nuk lidheni me në natyrë, nëse ju nuk e lëvizni trupin, pra të lëvizni trupin, sigurisht që ju e blokoni muskujt, i mpini muskujt, edhe ju kujtoni se bëni punë edhe lëvizni. Të gjithë punojnë, po përsëri trupi ka tjetër atë, sepse kur ju, sidomos me ushtrimet e jogës, ju merrni frymën, nxirni frymën, dhe në këtë moment ju fusni oksigjen dhe nxirrni nga trupi juaj gjërat që nuk ju shërbejnë, sepse është energji. Pra në brendësi trupit ne kemi karbon, ne kemi fosfor, hidrogjen e tjera, po kur hyn oksigjeni, çfarë bën? Pastron gjithë qelizat, sepse vetë qelizat janë të krijuara të tilla, krijojnë baktere, çdo gjë, dhe janë të krijuara të tillë për të funksionuar. Po kur ne nuk i krijojmë këto zakone që me të vërtetë nuk janë të shëndetshme, çfarë bëjmë? Ne vetvetihu ato qelizat i bëjnë që të mos marrin oksigjenin, dhe kur nuk marrin oksigjen, çfarë do bëjnë? Do të vdesin, pra do të kalben e tjera, edhe trupi juaj pastaj ndjen, pra janë blokadat e energjive që nuk kalon fryma që merr, pra zemra jonë që na mban 24 orë fit dhe pompon gjakë, edhe pse zemra juaj ju do më shumë dhe po bën të mrekullueshme, edhe pse ju keni vuajtur gjatë gjithë jetës, ju jetoni, falenderoni për këtë, është një falenderim, është një mirënjohje që ju shëroni ju, pra që e di që mrekulli është të ngrihesh në mëngjes. Faleminderit univers për këtë ditë. Faleminderit edhe kur nuk ka diell. Gjithmonë jeni optimist. Në fund të fundit çdo gjë që është krijuar për ne dhe është për lidhjen, për harmoni me njëri tjetrin. Dhe kur ne arrim këtë, dhe kur jemi optimist në jetën, për çdo gjë, por dhe kur bie shi, dhe kur ka ngri, jo, çakoje, shqipemi energjinë, çakoje, po thjesht pranoje çdo gjë si jeni. Por kjo arrihet vetëm atëherë kur ju jeni në veten tuaj. Kur ju doni veten tuaj, ju doni dhe të tjerët, doni dhe të rreth. Pra kjo është bukuria dhe kjo është koha, sepse është. Tjetër është kjo shtëpi se ju kërkon që pra të liroheni nga çdo gjë në lidhje, ka të bëjnë pra me zakonet. Do të ndryshoni zakonet që me të vërtetë nuk ju shërbejnë më, nuk edhe ndërkohë edhe të punoni me shëndetin tuaj, gjithsesi çdo gjë ka të bëjë me atë që në këtë moment na do ju sjellë një turbulli midis punës, pra gjatë ditës së jetës, pra çfarë ju jeni duke bërë punës tuaj gjatë ditës, pse ne do të jetojmë, por edhe në lidhje me pushimin tuaj. Pra a është një ekuilibër, apo jeni duke punuar ditë natë dhe harroni fëmijët tuaj, harroni partnerin tuaj, harroni tjera, për të cilën, për çfarë jetojmë? Për çfarë jetojmë? Çfarë do meni me vete? Jeta është e shkurtër. Asgjë nuk është e sigurt. Ky është misteri kozmik. Asgjë nuk është e sigurt. Por gjithsesi të jeni të vëmendshëm për këtë ekuilibër. Tjetër, gjeni ekuilibër midis përpjekjeve që ju bëni në jetën, sepse ne jetojmë,
dhe misterit kozmik. Pra që do të thotë? Oh my God, në këtë univers të bolqa, çdo gjë në këtë moment, Diana është mirë, mas në qike ndoshta, do diçka, nuk them që se unë kam energjinë, unë jam e shëndetshme dhe me shëndet do të vdes, kështu si jam, do të vi një ditë që do ta lë këtë tokë, sepse është trupi fizik, kështu është krijuar, lindje vdekje, por unë do të jem unë si jam, sepse unë i shërbej njerëzve, i ndihmoj njerëzit dhe duke ndihmuar këtë ndjej kënaqësi dhe është ajo që unë nuk e ndjej vetin të vetmuar edhe pse jetoj vetëm. Nuk e merr me mend çfarë mrekullia është jetosh. Unë jam e lidhur me frekuencat e larta dhe unë shikoj misteret e bukurisë së jetës, sepse ato ekzistojnë dhe ato më mbushin shpirtin që lizan të çdo moment të jetës. Pra çfarë do të thotë? Shumica nga ne shqetësohemi sepse gëdhihemi gjëra për të bërë, dhe është e vërtet, gjëra për të bërë, tjetër përgjegjësi për të kujdesur për fëmijët ose çfarë ju bëni gjatë ditës, tjetër kujdesim detyrimet që kemi, edhe do të punojmë se do të jetojmë, por pyetja është mbas këtyre gjërave krijesa, pra misteri kozmik ka krijuar dhe lumturinë, ka krijuar paqen, ka krijuar kohën e lirë, ka krijuar meditimin, ka krijuar soditjen, ka krijuar gjithçka, ka krijuar bollokun, bollokun e madh, por ndërkohë edhe hendekun, pra që të gjitha këto ekzistojnë në këtë univers, ekzistojnë, janë ligjet e universit. Puna është ku jemi ne? A qëndrojmë me shqetësime? Apo jemi të kënaqur me atë që kemi dhe të ecim përpara. Pra kjo ka të bëjë me atë që për të arritur në këtë bukuri dhe të jemi në një linjë me rrjetën e jetës, si nëna natyre ka krijuar, perfeksionizmi i Zotit e ka krijuar, sepse çdo gjë ekziston për ju, për mua, bëhet fjalë që ne duhet të fillojmë që të heqim maskën e fytyrës tonë, pra një person me dy fytyra, dhe kjo ndos nga impulset egoiste, nga krenaria për të cilën ne pa e kuptuar ne kemi lënduar edhe veten por dhe të tjerët, dhe kjo është që na rënon, por mënyra e vetme për vërtetësinë e jetës tuaj dhe për mençurinë e jetës tuaj që të ecni ashtu si krijesa ju ka krijuar, pra kur erdhët në këtë tokë me ditëlindjen tuaj, me muajin tuaj, me vitin tuaj, është ju do të lidheni me format e higjienës shpirtërore për të cilën ju vet do të gjeni kohë për meditim, për soditje, të lidheni me natyrën, sepse këto janë me të vërtet për t'ju arritur në bukurinë e jetës. Një afirmim që do ta përdorni çdo ditë është: unë jam me shëndet të përsosur, edhe nëse nuk jeni me shëndet mirë, por duke i dhënë trupit dhe duke vazhduar me higjienën shpirtërore, pra sidomos ju që jeni të smur të lidheni me natyrën, të sodisni diellin, të sodisni qiellin, të sodisni jo vetëm sipër në qiell që ju shihni, por dhe në tokë, dhe jeni të sigurt që unë jam me shëndet të përsosur. Dhe tjetër, ju do të falni dhe ju do të jeni mirënjohës, sepse është shërimi jonë. Një gjë të dini, nëse e doni me detaje, ju keni në video që kam bërë në lidhje me hënën e plot në ujor, ka që në gusht. Aty e keni në detaje pse duhet të falni dhe pse duhet jeni mirënjohës. Filloni vepër, unë nuk ju detyroj, por unë ju uroj dhe ju e keni me të vërtet bekimin tuaj kur ju pranoni dhe ndiqni këto mësime hyjnore, sepse është shëndeti juaj, është bukuria e jetës tuaj për të arritur në paqe, në dashuri, pa kushte, thjesht dashuria që ju e keni dhe që të gjithë e kemi, ne që të gjithë kemi ardhur engjëj, dhe në këtë rast ju do të falni. Çfarë kupton? Me pak fjalë, atje e keni me detaje pse, ndërsa me pak fjalë është ju do të falni çdo individ që ju shihni dhe që ju acaroni ju. Pra edhe nëse do ta falësh. Pse? Sepse janë të lënduar. Pra, por edhe për gjërat që sepse dhe ju mund t'i acaroni. Asgjë nuk ndodh pa qëllim. Pra ju do të falni jo vetëm njerëzit për cilën ju acarojnë ju, por edhe ju që i acaroni të tjerët. Jeni të vëmendshëm për këtë dhe
lirojni, falni. Ndërkohë është ndoshta duhet falni veten, se ju kritikoni veten, ju gjykoni veten për gjërat që ndodhin, se jeni në mënyrë të pavetëdijshëm në lidhje me, po edhe me zakonet tuaj që i thua vetes, unë së mura veten për këto, se partneri im dish se isha unë, gjërat ndodhin, mistika e universit i sjell çdo gjë. Askush nuk e di se çfarë do të ndodhi mbas pak. Askush, vetëm një gjë të dini që ju të lirojeni nga zakonet, pra të falni zakonet apo varësitë që nuk ju shërbejnë ju, pra me qëllim që ju të ecni përpara, dhe kjo është që kërkohet në këtë anë. Me të vërtet që të arrini o gjithçka o asgjë, nëse ju e humni dhe nuk i ndryshoni këto zakone që nuk janë edhe nuk ju shërbejnë, ju detyrimisht e merrni me vete dhe do të ju zgjatet zgjimi juaj, pra për të arritur në veten tuaj, për të rritur energjinë, sepse në të 12 shenjat të nënave hënë, të plota dhe të reja, ne do t'i kalojmë. Por fillojmë vitin duke hequr dorë nga gjërat që nuk i shërbejnë, qoftë edhe në punën tuaj, nëse puna juaj nuk u shërbejnë, nuk ndjeheni rehat, ju janë hapur dyert, lironi, nëse e doni punën dhe njerëzit, kolegët tjera, ju ngacmojnë ju, sigurisht do t'i falni, por vini dhe kufi, në kuptimin kufi që kur thuhet jo, sepse duhet të jo për të hequr dorë, pra e vërteta është e vërtetë dhe e vërteta na shëron. Pra kjo është pak a shumë që të kuptoni që një gjë të dini, se njerëzit do të kuptojnë vetëm në nivelin që kuptojnë vete. Ndoshta edhe një pjesë nga ju mund të jeni në fillim dhe thoni çfarë flet Diana. Sigurisht është niveli juaj që aq kuptoni sa ju dini vetë. Megjithatë, besoni në veten tuaj, besoni në plot fuqi, dërgoni lutjet tuaja, lutjet janë ato, si besoni se ju mund bëni lutje, por a beson atë dhe si qëndron gjatë gjithë kohës së jetës tuaj. A beson në këtë lutje, apo e bën lutjen edhe, ja lë Zoti na ndihmon të gjithëve, por Zoti na ka krijuar si krijesa. Pra çfarë po krijoni? Çfarë mendimesh keni? Çfarë fjalësh keni? Çfarë veprimesh keni? Çfarë zakonesh keni? Çfarë karakteri keni? Dhe si e keni krijuar jetën tuaj? A është jeta juaj e lumtur, apo është jeta juaj me probleme? Këto pyetje bëjani vetes tuaj dhe Zoti do t'ju kthej përgjigje, se ju do ashtu si na do që të gjithëve. Bekime, dritë, dashuri në çdo individ, sepse që të gjithë ne e meritojmë të jetojmë në paqe, në dashuri pa kushte, në lumturi dhe në bashkëpunim me njëri tjetrin. Gëzuar festën ju gratë të mrekullueshme dhe hecni në fuqinë tuaj, është ditë ndërkombëtare. Por ne ta bëjmë çdo ditë ndërkombëtare, sepse ne kemi të drejtë, jo vetëm gratë, por të gjithë që një njerëzore jetojmë së bashku, dhe me mua mirëpafshim deri në video tjetër. Faleminderit.